Edhe pse qeveria shqiptare nuk ka marrë asnjë vendim për shkatrimin e armëve kimike të Sirisë, kryeministri Rama e konsideroi si një detyrim të patjetërsueshëm dhe krenari për shqiptarët çarmatimin pa luftë të regjimit vrasëtar të Sirisë. Duke folur para forcave të armatosura në ceremoninë e prezantimit të shefit të ri të shtabit të përgjithshëm, Rama vlerësoi lart aleancën me Sheban, partnerin më strategjik të Shqipërisë. Qeveria jonë i e përëndësitë posaçme partneritetit strategjik me shtetet bashkuara dhe mishërimi i këtij partneriteti në frontin e NATO-s, nga llogorët e Irakut e Afganistanit, tek përpjekja për të çarmatosur pa luftë regjimin vrasëtar në Siri, është jo vetëm detyrimi patjetërsueshëm, po dhe burim krenarie për ne shqiptarët, sepse ne s'do të harrojmë kurrë dhe për asnjë arsye se fal këtij partneriteti dhe kryekreje fal Shtetet Bashkuara si miku e aleati më i madh i shqiptarëve, sot shqiptarët janë më mirë se kurrë ndonjëherë më parë, kudo ku ata banojnë në rajonin tonë. Gjatë fjalës së tij, Rama paralajmëroi reformim të ushtrisë shqiptare për të ngritur atë në nivelin e vendeve aleate, ndërsa Jeronim Bazoj sapo e mëruar në postin e shefit të shtabit për të përballuar sfidat ka kërkuar mbështetje nga Ministria e Mbrojtjes. Kam besimin e fort, por dhe kërkoj që të kem mbështetjen e plot të qeverisë, Ministrisë së Mbrojtjes, si dhe gjithë pjestarve të forcave të armatosura, në një kohë që përballemi me sfidat të një spektri të gjërë. Presidenti Nishani dekretoi me 7 nëntor Jeronim Bazon si shef të ri të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë. Ai zëvendësoi në këtë detyrë Xhemal Gjunkshin, i cili dha dorëheqje nga ky post pas gati 3 vjetë shërbim.